Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes Ministrës Kulturës Mirela Kumbaro. Mirëmëngjes Mirela. Mirëmëngjes, Faleminderit që rikthesh në studion ton, po. Do ta nis nga një tokë fjalësh rrugët e besimit. E dëgjojmë shpesh ditët e fundit. Çfarë është konkretisht? Ju në fakt keni një vit që e dëgjoni, po ditët e fundit me sa duket ka filluar të futet në planet tuaja të pushimeve. Rrugët e besimit është një nga itineraret turistike që ne kemi propozuar në këtë mandat qeveritar si një itinerar të turizmit kulturor, i cili sigurisht nuk është thjesht aktivitet, por është një ftesë që ne bëjmë për të vizituar objektet e kultit në Shqipëri, ato që ne kemi pasuri kulturore, të cilat në fakt përbëjnë jo vetëm një ndër, le themi, enciklopedi dhe origjinat e artave pamore dhe të arkitekturës shqiptare, por edhe një shpalosje të asaj që ne kemi origjinale, bashkëjetesën fetare. Kjo nuk mjafton vetëm të tregojmë ku jemi, neve prej 5 vjetësh kemi filluar një punë, një kantiere pa fund të restaurimit të kishave ortodokse, të objekteve të kultit islam, të kishave katolike, dhe në këtë periudhë që po flasim kemi mbi 15 kantiere restaurimi në këto kategori të pasurive kulturore, të objektet kultit, të cilat në fakt duke restauruar i nxjerrim në pa, i shpëtojmë në radhë të parë, i vëmë në shërbim të komunitetit që i përdor për shërbesa të ndryshme fetare, por sidomos janë një ftesë shumë e mirë përmes vendit për turistët vendas e tuaj. Ju siguroj që edhe ne që jetojmë këtu, kemi lindur në këtë vend, pak i njohim, fal punës që bëj, jam e befasuar dhe surprizohem çdo ditë nga thesaret që zbulojmë. Në sasi, në diversitet, në vlera, por të rrethuara dhe në peizazhe të jashtëzakonshme. Po do bëjmë një itinerar me këto? Në fakt itinerari nuk mund të jetë në të gjithë vendin. Le të themi që ne kemi organizuar në rrugët e besimit sipas krahinave, po e quaj kështu. Për shembull, rrugët e besimit të fshatrave të Brekut janë vërtet shumë të veçanta dhe kanë karakteristikat e tyre. Do që njohen vërtet këto rrugë? Po, këto pjesa e dytë, pra, ne jemi tani në pjesën e restaurimeve dhe të promovimit. Sa po restaurojmë një kishë, e promovojmë shumë fort dhe kjo nuk bëhet vetëm nga Ministria e Kulturës. Është pjesë e paketës në cilën ne ftojmë bashkë me Ministrinë e Turizmit të gjitha agjencitë turistike operatorët. Kjo bëhet shumë ngushtë edhe me vetë komunitetet lokale, me bashkinë, sepse që të kuptohemi, nuk mund të kemi një gujtë turistike në çdo kishë. Për t'ju dhënë një shembull fare të vogël, fshatra si Dërmiu apo Vunoj, që ne i kemi dhe pjesë të paketës që fshatrave dhe të restaurimit qendrave historike. Secili prej tyre ka mbi 20-30 kisha, sepse tradita në ato fshatra ishte që çdo familje që emigronte ndërtonte kishën e vetë vogël. Dhe vetëm, le të themi, ky rrugtim përmes fshatit, duke zbuluar kishëza më sakt, ja vlen dhe shumë interesant. Që nga këto 100 fshatra vetëm këta të dy është vendor, kam përshtypjen. Jo, nuk është e vërtet, sepse kemi Labovën e Kryqit, në të cilën ne tashmë kemi mbaruar rrugën, është restauruar kisha dhe po punojmë për krijimin e inkubatorëve të parë të agroturizmit. Kemi Voskopojën, e cila tashmë ka mbaruar qendra historike, janë restauruar 4 kishat, fillon shumë shpejt edhe restaurimi i një prej urave më të vjetra të periudhës mesjetare të Shëmprodhomit. Pra, ajo që dua të them është që disa prej 100 fshatrave... Ura që çon manastiri lart. Shumë e saktë. Ku vetë manastiri ndërkohë është restauruar. Pra, për t'ju thënë që ka në 100 fshatrat, se kaluam kështu ke 100 fshatrat, por rrugët e besimit ndërthuren me to. Dhe duke folur për Voskopojën, në fakt kemi rrugët e besimit të Korçës, kemi rrugët e besimit të Gjirokastër Përmetit. Në këtë moment që flasim, kemi kantier restaurimin në fshatin Leshnic të Sarandës, ku kemi një kishë të jashtëzakonshme të Shën Thanasit të 1797, në të cilën ara tërmeti fatkeqësisht vitin e kaluar. Ajo shumë e vogël, është vështirësisht e aksesueshme për hir të së vërtetës, po për pasionantët e kulturës dhe të hiking. Të marshojmë pak se. Një gjysmore, por ndërkohë ajo ka piktura murale shumë të ralla. Pati dëmtime nga tërmeti vje? Pati ndërtime nga tërmeti, tashmë kantierish ngritur dhe po restaurohet. Kisha e peshkëpisë së sipërme në Dropull, është gjithashtu, unë e pash që e kaluat dhe në imazhet tuaja, është gjithashtu një ndër stacionet e rëndësishme, është nga kishat më të vjetra në Gjirokastër, në qarkun e Gjirokastrës, dhe ajo është në restaurim.
Kisha e Mesopotamit, restaurimi së cilës kishte filluar vite më parë, por asnjëherë nuk ishte kryer plotësisht dhe kishte shumë probleme strukturale në fakt dhe në konstruksion. Më në fund me ndihmën Mos u mbetet hatri këtyre katolikëve për shembull kur përmendi vetëm Kisha Ortodokse? Atëherë jo më larg se dje, un kam bërë publike projektin e ri të restaurimit, të konsolidimit dhe të konservimit të Kishës së Shirgjit në Shkodër, që në fakt janë rrënojet e Kishës së Shirgjit, është një kishë arpënore shumë e vjetër, por shumë interesante, qoftë për nga historia e saj, qoftë për nga vendodhja, e cila dhe ajo do të restaurohet brenda vitit. Mos harrojmë që kemi ngritur kantierin tek memoriali i Skënderbeut në Lezhë, ku kemi kishën e Shën Nikollit brenda, dhe ajo është një tjetër strukturë që po restaurohet. Sa kantiere kemi hapur ndërkohë paralelisht? Në fakt, po i numëroja sot përpara se të vija në studio, më rezultojnë në gjithë Shqipërinë. Në këtë moment kemi 30 kantiere të hapura. Dhe ne kemi sezonin e... Janë shumë, por praktikisht nuk janë hapur në një ditë, janë fruti 5 viteve punë, i përgatitjes së projekteve, i ngritjes së investimeve. Për fat të mirë, Ministria e Kulturës nuk është e vetme në gjithë këto kantiere, por sepse kanë dhe kosto. Kanë kosto, jemi me partner shumë të rëndësishëm, që nga Kisha Ortodokse, komuniteti musliman, për kishën për xhaminë e Gjin Aleksit në Delvin, kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Etikën, agjencinë turke, me cilën kemi tashmë 5 kantiere të hapura, në Berat, 3, në Gjirokastër, xhaminë e Pazarit dhe xhamia e Tembeut e keni parë besoj në mes të Tiranës, dhe do të jetë mbyllur për 2 vite gati, sepse është një punë shumë e vështirë. Kultura nuk ka vetëm restaurime dhe tilla gjë, por ka dhe një kalendar të mirëfill që u bën më të bukur turizmi shqiptarëve dhe të huajve që vinë? Është shumë e vërtet. E bukura, sfidat dhe e bukura në të njëjtën kohë janë se këto 2 sezone, sezonet e restaurimit dhe sezonet e turizmit përputhen për shkak të motit mirë që është i përshtatshëm si për ndërtim ashtu dhe për udhëtim. Për sezonin turistik, qoftë për turistët vendas, qoftë për ata të huaj, por edhe për ata që vinë nga trevat e tjera nga diaspora, ne si vjetë kemi një program të posaçëm, të dedikuar, që e kemi quajtur kalendari kulturor turistik, që konsiston në fakt në një program shumë të pasur për gjitha moshat. Nga fëmijët e vegjël, ku kemi aktivizuar teatrin. Kishte dalë teatri Kukullavë ndonjëherë në terren, në rrethe? Kishte dalë, por me aktivitete, le të themi një herë në vit, ndërsa tashmë është në një tur, dje ka qenë Shëngjin, do të vazhdoj deri në Shkodër dhe në gjithë Bregdetin. Cirku gjithashtu do të filloj në gusht, pra le të themi alternojmë në korrikë është teatri Kukullave, në gusht në aktivitet cirku, por kemi bërë një kombinim të kalendarit skenës pavarur, të gjitha aktiviteteve të cilët ofrohen nga organizata dhe artistë të pavarur, ishte pjesë dhe e thirrjes sonë në fakt për këtë vit për projekte kulturore dhe të institucioneve tona kulturore. Pra, diku keni një festival, siç është për shembull jo më larg se këtë javë në Berat është. Për të qenë sinqert, sot masdite starton Festivali Multikulturor i Beratit, edicioni i 5 dhe në Gjirokastër, pinga do rrah dheu, Dhe Sokaku i Marrëve vjen në një premierë absolute për 3 ditë në Gjirokastër, në Sokaqet e Gjirokastrës, në Shtëpitë Gjirokastrite dhe pastaj do të finalizohet me një koncert shumë të bukur në Bashtenet e Qes. Por jo vetëm kaq, po nesër fillon në Shkodër, më saktë në Theth, Zafest, që është një tjetër festival që vjen edicionin e 2, pra në një fundjavë, qoftë në Shkodër, qoftë në Berat, qoftë në Gjirokastër, për të dhënë vetëm 3 pika në të gjithë Shqipërinë, por në të njëjtën kohë në Korçë kemi Kosh, që është një festival filmi metrazh të shkurtër, shumë interesant i të rinjve, dhe javës që vjen në Korçë fillon Mik Festival, një tjetër festival shumë i rëndësishëm që në fakt vjen me pra nuk kemi atë sezonin e verës ku ndërsa të gjithë ikin me pushime, ke vetëm plazhin dhe nuk ka alternativë tjetër. Ne nuk kemi pushime, praktikisht Teatri Operës dhe Baletit ka qenë dhe vazhdon të jetë në një program shumë intensiv. Në fakt Teatri Operës dhe Baletit për hir të vërtet duke i shprehur këtu dhe gjithë mirënjohjen maksimale trupave fantastike, Teatri Operës dhe Baletit dhe ansambli i këngëve dhe vallëve popullore, po jemi mësuar ta themi pak shkurt. Ndihen vetë përfshirë. Janë të 4 trupat, opera, kori, baleti dhe ansambli janë të 4 në lëvizje, do janë prej 2 vjetësh në lëvizje, kanë ka filluar rikonstruksioni i teatrit, por në sezonin e verës janë në një për të parën herë në një itinerar të dedikuar për pushuesit, që do të thotë jo më në skenë, por në sheshe, në lëndina, në skena të hapura, që në fakt provon që artistët skenën e bëjnë vetë kudo që tjetë. Diskutohet, po edhe skena u duhet dhe një skenë e tillë është Turbina në Tiranë, si do të funksionojë? Kush do e menaxhojë? Turbina, duke filluar, atëherë Turbina është një
teatr, po e quaj teatr, po në fakt është më shumë se një teatr, është një qendër multifunksionale arti ku ka hapësira dhe për ekspozita, dhe për debate, dhe për koncerte, dhe për opera, edhe për teatr dramatik, që është 100% në varësi të Ministrisë së Kulturës, me zhvillimet e reja, teatrin kombëtar në vijim edhe të procedurave ligjore të nisura, do të vihet, turbina do të vihet në dispozicion të trupave teatrore kombëtare. Sigurisht që prioritet do të kenë tre trupa tona kombëtare, teatri kombëtar, teatri eksperimental dhe teatri operas dhe baletit, edhe për shkak se cilësia e skenës, cilësia e fonis dhe gjithçka tjetër këtu. Dhe kapacitetet i mbulojnë për të treja? Po, kemi 2 salla, njëra me 450 vende, tjetra me 150, pa folur këtu për të tjera hapësira që sërish mund të përdoren edhe për shfaqje të dimensioneve më të vogla, por dua të theksoj, ka standardet që nuk i kemi deri më sot në asnjë teatr tjetër në Shqipëri. Standarte teknologjike dhe standarte edhe për publikun që ne na vijmë për herë të parë. Kështu që edhe për shkak se 3 trupra tona kombëtare nuk kanë kushtet dinjitoze për të interpretuar në skenat e tyre, derisa të mbaroj teatri operas dhe baletit, por gjithashtu derisa se të finalizojmë gjithë këtë proces të nisur për ndërtimin e një teatri të ri kombëtar, do të shfrytëzohet, por do të jemi mjaftueshëm të kujdesshëm që turbina të jetë gjithashtu edhe në dispozicion, sigurisht kjo kërkon një koordinim shumë të mirë, do ta bëjë Ministria e Kulturës, të skenës së pavarur. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë ne që tani kemi jashtëzakonisht shumë kërkesa, e di që ka për të qenë e vështirë për t'i përballuar, por do jetë një kalendar, po duke e thënë në fakt që prioritet do kenë 3 teatrët kombëtare. Me galerinë ndërkohë çfarë do ndodh? Atëre, me galerinë kombëtare, neve javës që vjen hapim garën për projektin e ri të rehabilitimit të galerisë kombëtare, e cila në fakt duhet themi tashmë me ligjin e ri për trashëgiminë kulturore dhe muzet, quhet Muzeu Kombëtar i Arteve të Bukura. Muzeu Kombëtar i Arteve të Bukura, që ne e njohim historikisht si Galeria Kombëtare, ndryshon këtë emër e para për të hyrë në rrjetin ndërkombëtar të muzeve të arteve të bukura në gjithë botën. Me tipologjin që ka Galeria Kombëtare, me fondin e sajt muzeal, me linjën e vetë muzeale, ka më shumë natyrën e një muzeu, duke ruajtur gjithashtu dhe hapësirat e ekspozitave të përkohshme. Asgjë më shumë dhe asgjë më pak se gjithë si motrat e saj në gjithë Europën, por edhe në botë. Sigurisht nuk është vetëm çështje ndrimi titulli, por na duhet që të riorganizojmë hapësirat, mos harrojmë të gjitha këto ndërtesa, si Muzeu Historik Kombëtar i ndërtuar në fillim viteve 80, Galeria Kombëtare ose pra siç po themi Muzeu Kombëtar i Arteve të Bukura ndërtuar në mes të viteve 70, nuk është vënë dorë ndonjëherë dhe janë një seri institucionesh kombëtare. Përveç dezinfektimit kam përshtypjen. Po dezinfektimi është një gjë që bëhet çdo vit, nëse nuk është lajm dhe nuk është një gjë. Përveç kësaj, është procedurë e përditshme në të gjitha sitet tona muzeore. Kjo është njësoj siç lyejmë shtëpi çdo vit, ashtu edhe dezinfektojmë çdo vit. Pra, ndërhyrje strukturore, ndërhyrje në linjën muzeore, ndërhyrje në organizimin e hapësirave nuk ka pasur ndonjëherë dhe ka nevojë jashtëzakonisht të madhe. Na takoi dhe ndoshta ky është fati i një qeverie, fati i mirë do thoya, një qeverie që kulturën e ka prioritet, që të përballemi me të gjitha institucionet më të rëndësishme kombëtare të kulturës në të njëjtën kohë, sepse për fat të keq, për më shumë se 3 dekada, prej disa prej tyre siç ishte teatri operas dhe baleti ndërtuar në vitet 60. Po përballeni edhe se me që jeni godina e teatrit operas dhe baletit, po në krahun tjetër është biblioteka kombëtare dhe përballeni edhe me një emergjencë tjetër aty, për shkak të ujit. Emergjencë të cilën unë vetë kam vënë në dukje që kur kam marrë detyrën 4 vjet më parë, 5 vjet më parë, është padyshim një situatë emergjence sepse Biblioteka Kombëtare jo vetëm që nuk ka njohur ndërhyrje, jo vetëm që nuk ka njohur investim, por është rrudhur në hapësirat e saj. Biblioteka Kombëtare që njoh unë para viteve 90, kur kam qenë studente, ishte më e madhe se kjo që kemi sot. Ndërkohë që në mënyrë shumë të disproporcionuar, numri i librave është shtuar me mira dhe edhe sikur kushtet ishin ideale brenda, edhe sikur ishin duhet zgjerim për hapësira. Në fakt, ajo që ne kemi bërë këto 4 vite, donse kemi marrë përsipër dhe kemi pasur kurajon t'i përballim të gjitha këto një herësh,
mos harrojmë të kantierët e restaurimeve në trashëgiminë kulturore, kemi përgatitur projektin, tashmë është gati projekti i rehabilitimit të godinës ekzistuese. Por dilema jonë e madhe është që biblioteka kombëtare, e cila për fat të keq për 30 vite shërben edhe si bibliotekë qyteti, që nuk do duhet ishte kështu. Dhe sado që kemi bërë me kryetarin e bashkisë rigjenerimin e bibliotekave të vogla të lagjeve, ato nuk mundet do të shkarkojnë. I gjithë fluksi shkon atje. Dhe ndërkohë duke përdorur që nga gazetat e ditës deri tek librat me pralla për fëmijë, që nuk është normale për një bibliotekë kombëtare. Kështu që jemi duke rikonceptuar dhe duke, sepse është vendim shumë i vështirë për të marrë, menduar mundësinë e ndërtimit të një biblioteke të re kombëtare në një tjetër hapësirë për ta rehabilituar këtë më pas si në një bibliotekë të qytetit. Pra, këto dilema janë shumë vështira dhe kërkojnë një vendimarrje të menduar shumë mirë. Dhe për këtë jemi në bashkëpunim qeveria me bashkim. Nga ana tjetër, ne për të dy incidentet që kemi pasur për fatin e keq vitin e kaluar për zjarrin ku bëm një investim për të garantuar dhe për të rritur nivelin e sigurisë ndaj zjarrit, jemi duke u përgatitur tani për të bërë një tjetër ndërhyrje emergjente për të parandaluar këtë incident i cili nuk është të jashtëzakonshëm, për fat të mirë nuk patëm humbje në materiale në libra. Ju kujtoj që që ka ndodhur incidente të tilla edhe në Bibliotekën e Kongresit dhe në Bibliotekën Kombëtare të Francës, përmbytja ndodhin kudo. Ishte një incident që me një mobilizim të jashtëzakonshëm të stafit të Bibliotekës Kombëtare dhe të mbështetjes Ministrisë Kulturës e përballuar me sukses, po përgatitemi për të bërë një ndërhyrje fizike në atë sallë ku patëm këtë incident me qëllim që të parandalojmë në një rreshje të egzageruar që mund të jetë në vjeshtë. Dhe ndërkohë paralelisht po studiojmë hapësirat e tjera për të parë mundësinë e fillimit të një projekti tjetër të madh, që do të jetë një tjetër projekt madhor. Pas miratimit të ligjit, çfarë do të ndodhë me teatrin kombëtar? Te halli është do shëmbet? Në fakt, atë se çfarë duhet të ndodhë e përcakton pikërisht ky ligj. Ky ligj i cili u miratua në 5 korrik, nëse e keni lexuar, sepse më rezulton shpesh që në opinion publik flitet pa e lexuar, është një ligj procedurial. Ai ligj përcakton rrugën se si do të shkohet drejt negociatës me subjektin privat që propozon qeverisë dhe bashkisë një investim privat në tokë publike për një pronë publike që është publike dhe do të mbetet publike. Ndërtimi pra, ndërtimi. Në rastin konkret, ndërtimi i teatrit të ri kombëtar me një projekt nga një studio me famë botërore shumë dinjitoze që do të ishte besoj një vlerë e shtuar për Shqipërinë, ta kishte atë markë në Shqipëri, siç mund të jenë markat e mëdha botërore, dhe ky ligj në momentin që hyn në fuqi dhe zbardhet në fletore zyrtare, do të pasohet menjëherë nga ngritja e komisionit, i cili do të ketë përfaqësinë e vet shumë përfaqësues të disa ministrive që nga zhvillimi i territorit deri tek avokati i shtetit, por gjithashtu dhe përfaqësues nga trupa teatrore, është pjesë e shkruar ligj, dhe që kanë tagrat e tyre dhe shumë qartë të shprehura se çfarë do të negociojnë. Elementë që shkojnë përtej Ministrisë Kulturës. Sigurisht e Ministria e Kulturës është pjesë e atij komisioni, sepse ne duhet garantohemi për standardet, për parametrat e teatrit, ndërsa është shumë qartë thënë në ligj në nenin 4 që sipërfaqja e në pronosit të teatrit nuk ndryshon dhe mbetet e njëjtë edhe mbas ndërtimit të teatrit. Duhet bërë negocimi dhe të merret vendimarrja, pastaj të prishet apo mund të bëhet paralel? Jo, në asnjë mënyrë. Do të thënë çdo gjë e përcakton ligji. Ligji thot fillon negociata, të cilën ne urojmë që të dalë me sukses, dhe vetëm mbas përfundimit me sukses të negociatës vjen kontrata, sepse duhet që edhe subjekti privat të jetë dakord me kushtet tona dhe ne të jemi dakord me propozimin. Pra është një proces negocimi të cili duhet i lëmë kohën e vet që të ndodhë. Dhe vetëm mbasi të ketë arritur rezultati tek kontrata edhe mbas miratimit nga kryetari i bashkisë, vetëm atëherë kontrata rikthehet sërish në qeveri për të propozuar si një ligj i veçantë. Pra, ajo sërish do të kalojë në parlament. Ajo sërish do të kthehet në parlament, sepse ne konsiderojmë të gjithë këtë aksion shumë të rëndësishëm dhe duam të japim garancinë maksimale nga autoriteti më i lartë i Republikës Shqipërisë, që është Kuvendi i Shqipërisë. Dhe ne të falenderojmë për energjinë që sjell gjithmonë çdo mëngjes që vjen tek ne. Ishte Mirela Kumbaro, Ministre e Kulturës, folëm për gjithçka ndodh në aspektin kulturor turistik në vend.